Drejtuesit vendor të bashkive të reja tashmë do të kenë në përgjegjësi edhe një ndërmarrje të ujsjellës-kanalizimeve si një mënyrë për të përmirësuar funksionimin e tyre. Ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto deklaroi se tashmë po amendohen disa ligje që lidhen me rritjen e performancës së ujsjellës-kanalizimeve. Reforma administrative territoriale është gjithashtu një pikë e rëndësishme reference e kësaj reforme. Dhe në konceptin ton do të kemi për çdo bashki të re një ndërmarrje për ujsjellës-kanalizimet. Dhe trajtimin e ujrave të përdorura, sepse kemi tendencën të harrojmë të vazhdimisht, por jo në reform, do tjetë pjesë e qëndësishme reformës, dhe për momentin jemi pikërisht duke plotësuar të gjithë kuadrin ligjor që do të amendohet. Ministri Haxhinasto i vlerësoi humbjet e ujit në rrjet shumë të larta. Ministri e Transporteve dhe Infrastrukturës së bashku me USAID, si dhe me shoqatën shqiptare të ujsjellës-kanalizimeve, kanë krijuar një program formal të trajnimit dhe të testimit të gjithë punonjësve të sistemeve të ujsjellës-kanalizimeve në Shqipëri.